Arsye pse të pyeta te komunikimi, mendon pastor që po të gjitha këto pjesë komunikimit. Pra, te komunikimi ka rënë ky miti i liderit që duhet të di të komunikoj bukur me votuesin, por ai komunikimi original më shumë se sa të dish të komunikosh. Ky komunikim original është original, është originar, kjo është fjala. Atëherë ngjit tek njerëz. Por kur ky komunikim nuk ka rëndësi se si është. Kur ky komunikim bëhet tepsia, timoni, filxhani i kafes edhe historitë kësaj natyre folklorike në Shqipëri, atëherë janë gjëra të cilat do kenë pasaj edhe hije të tjera nga pas që si mund vi dikush në pushtet me asgjë në thelb. Ndërkohë që njerëzit vjojnë të vuajnë, duke pas në mendje tani fjalën vujtje pensionistët me pensionet e tyre dehumanizuese në Shqipëri. Por Trumpi u bë një testim disa vite më parë midis dy fotomodeleve shumë të njohura, firma më të bukura në botë, ishin dy persona, nuk do i përmend emrat, dhe me shkruajt ishin ata që duhet cilësonin se kush ishte më e bukura nga këto dy. Të dyja ishin quasi perfekt. Dhe në fund dalin rezultatet dhe shumica e meshkujve thonin që kjo vajza, sigurt mos kishte këtë nishanin këtu, kjo do të ishte personazhi fitues. Por në fakti që të gjithë ata flisnin për të, ajo ishte më e bukur, ajo ishte personazhi fitues, sepse pa përsosja e bën personazhin në këtë dimension të përsosur. Është ajo që tërheq realisht vëmendjen. Pra, është vërtet që po ta shikosh ditën e djeshme një video, mënyra se si ishte shprehur në një komunikim të tij në lidhje me Nancy Pelosin, duke e patur parasysh edhe personazhin edhe rëndësinë që ajo ka patur, po edhe si një figurë politike, ai tha unë nuk po e them fjalën, po ndërkohë hapi gjithë gojën dhe tha fjalën me B. Më thënë, nuk ishte një koment fort i këndshëm. Dakor, ju duhet keni parasysh që nuk po garon një ëngjël i rënë nga qielli për shpinë e bardhë, apo jo? Dhe duhet ta fusni veten pak a shumë brenda gjithashtu. Ndërsa kishim quar se edhe Luciferi një ëngjël që ra nga qielli ishte. Por në këtë rast nuk kemi të bëjmë me një ëngjël të rënë as një ëngjël të ngjitur me Trumpin. Kemi të bëjmë me një njeri, i cili vjen me gjithë paketën e tij njerëzore, i cili mbart në natyrën e tij gjendjen e tij të rënë natyrore, nën presionin e fushatës, nën presionin come on, se më vjen fjalën anglisht tani. Po dha bëjmë pak anglisht tani se. Kishim një person, pra, se do të pyesë për një person që është plagosur, një person që është anatemur në të gjitha format, një person që deri një muaj më parë nuk dinim a do të kandidonte dot apo jo, apo do të burgose. Është personi që jo, patjetër, ky ishte. Është personi që përballa. Por nga ana tjetër, në çështë të burgoset mbas fitores presidencës? Në çështë i kthehemi historive të shtetit amerikan, për shumë kemi të bëjmë me historinë e njohër si Watergate. Presidenti humbi në djenin time, më sa unë kujtoj, humbi drejtimin e vëndit. Tani, unë i ruem, pra i druem më tepër një atentatit tjetër të mundshëm. Të mundshëm ndajti. Ndajti, gjërat cilat janë komunikuar, janë diskutuar për presidentin Trump, se sa diçka që lidhet me të shëquajturat, fabrikime dhe falsifikime që janë bërë, çështjet që e kanë quar në gjykata e tjerë. Shpëtova për të shpëtuar Amerikën, si e pe pas atentatit. E mendon që ishte një... Në sensin njërzor... E beson që është një dërgese përëndis Donald Trumpi për Shtetet Bashkuara të Amerikës? Tani, nuk do të thoje, je duke pyet njëri në kapuar, për të marrë një përgjigje që ti pak a shumë e paramendon se cila do të jetë përgjigje. Po, unë do thoje që në qo se kemi prasysh atentatin, a i loj atentatin, me atë loj... Afërsie, rezikshmërie... Me atë loj plumbi që preku veshin e ti dhe lëvizja kohës ishte në të qintën e sekundës, është e pa mundur, pra probabiliteti njerëzor që një shpëtim i kësa natyre të ndodhte si rjedhoj e një përlogaritje të fateve, dikut vendosura në hapsirë, është e pa mundur. Pa ndërhyre në Zotit, është e pa mundur që ky njeri të vionte udhëtimin e tij si kandidat për president. Unë besoj që të gjithë në këtë botë kemi një rol, të gjithë kemi një mision për të kryer. Dy nga ditët më të mëdha të jetës njeriu në këtë botë janë dita kur ai vjen dhe dita kur ka kuptuar pse ka ardhur në këtë botë. Kemi të bëjmë një njerëz i cili jo vetëm ka kuptuar pse ka ardhur, por edhe ka luftuar për të vijuar udhëtimin e tij përballë betejave jetësore që të vi të kjo ditë. Ndërkohë, duhet ju them që
ka me miliona njerëz që janë lutur për presidentin Trump, jo vetëm krishterë, por edhe musliman në dijenin time, sepse jo vetëm pastor të kishave më të mëdha në Amerikë, evangjelistët, që për isë vërtetë që janë rreth 110-120 milion qytetarë të Shteteve Bashkuara të Amerikës.